Nuk është Allahu më i urtë i gjikues. E zbritur në Mekë, ajete 8. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut mëshiruesit mëshirbërësit. Wat-tini waz-zaytun. Pashafikun dhe ullirin. Wat-turi-sinin. Dhe kodrën Turi-Sina. وهذا البلد الأمين. Dhe këtë qytet të sigurt. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Vërtet ne e krijuam njeriu në formën më të bukur. ثم رددناه أسفل سافلين. Pastaj e zbritëm atë në më të ultin e të ultëve. Illa alladhina amanu wa amilu s-salihati falahum ajrun ghayru mamnun. Përveç atyre që besuan dhe bën vepra të mira, ata kanë shpërblim të pandërprerë. Fama yukadhibuka ba'du bid-din. E pas gjithë kësaj, ç'të shtyri ty të përgënjeshtrosh ditën e shpërblimit? Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin.